me thënë drejtën për ta shpreh këtë kënaqësi që buron nga mirënjohja e madhe për faktin se keni bërë një investim këtu që natyrisht është një investim juaj privat, por është një shembull jashtëzakonshëm I vizionit për të parë larg, është një shembull jashtëzakonshëm I respektit për traditën e kthyer në një objekt, në katër në fakt objekte, po janë të katërta njësoj, cilat janë bashkohore, por mishërojnë gjithë elementet e traditës. Është një shembull shumë inkurajues dhe frymëzues për atë që do jetë nesër. Unë jam I bindur e gjithë kjo zonë dhe gjithë zona e Shqipërisë në fakt malore, ku sigurisht turizmi ka nisur të marrë frymë, por do të zhvillohet gjithmonë më shumë dhe natyrshëm pak më pas se sa që ka filluar të zhvillohet turizmi bregëtar, që është edhe më I thjeshtë në shumë aspekte.